të Shqipëris e jo listat e gjatë. Fushat të gjëra me lule që kanë dërmën ditë të natë. Ju bregore bukuroshe e ju lëmen të kulluar. Quka, kodra, brinja, gërgje dhe pyje të gjelbëruar. Do të këndojnë bagëtin që mbani e është qene. O vëndët e të bekuar, ju mëndjen ma të frene. Ti Shqipëri, me ep ndirë, me ep emni shqipëtar. Zemrën ti ma gatove, plot me dëshirë dhe me zjarë. Shqipëri, o me ma ime, ndonë se jam unë i mërguar. Dashurin tënde zemra, kur se ka harruar. Kur dë gjënë zëthin e samës, qyshe le qenjë i kopin. Blegërin, dy a tri herë dhe ikën e mërdhin. Dhe në i prifshin u dhe 20 a 30 vetë. E t'na trembin, a i s'kthehet, po shka në mes si shi gjithë. Ashtu dhe zemra im me më le këto të kjam mua. Vjen me vrap e me dëshirë aty në viset e tua. Tek buran ujtë eftat dhe fryen veriju në verë. Tek mbin lulja me gaz shumë dhe me bukuri me erë. Ku i fryen bariju gjyros, tek kulosin bagëtia ku mërzen t'japi me zile. Atje i ka ment e mija. Atje lin djel i qeshur dhe hën e gëzuar. Fat i bardh e mirësia në atë vend janë buluar. Natë, atje është tjetër natë dhe tjetër ditë. Në pyje të gjelbëruar, atje rinë perëndit. Dzirë të vërtetë në shesh, pas këtajt retërojnë, e rësira të përndahet, gënjeshta të pushojnë.